Ditë më parë, Shoqata Mjekët e Luginës organizoi ligjëratë mjekësore, teorike, por edhe praktike, rreth ofrimit të ndihmës së shpejtë si për mjekët ashtu edhe për infermierët në rast të ndonjë aksidenti rrugor. Pjesëmarrës në këtë takim të radhës ishin një numër i konsiderueshëm i mjekëve, por edhe infermierëve nga Lugina, tha Veshtjera, kryetari i kësaj shoqate, Beqir Nuhiu. Në bazën e aktiviteteve të Shoqatës Mjekët e Luginës, kemi kënaqësinë dhe fatin që me ne sot të jetë profesor Skënder Brataj, është mjek i urgjencës dhe është drejtor i divizionit të urgjencës për shtetin shqiptar. Sot profesori në përveç shpjegimit në ka mundësua dhe demonstrimin të drejtë për të reanimimit kardiopulmonar. Profesor Dr. Skënder Brataj, drejtori urgjencës kombëtare shqiptare nga Shqipëria, Veshtjera shteksoj se kjo është një iniciativ e filluar për sensibilizimin e shpërndarjes e kulturës së reanimacionit kardiovaskular pulmonar. Çdo mjek apo infermier duhet të jetë në gjendje të mbaj në jetë një person me dy duar. Mbajtja në jetë e një personi do thot shpëtimi jetës që në momentin kur mbrin personi kualifikuar që mund të jetë ai mjek dhe infermier, jo vetëm të shpëtojë jetën, por të garantojë edhe cilësinë e jetës pacientit mbasi të ketë shpëtuar. Ky është një kurs bazë, është i mbështetur në leksion teorik, por sidomos në praktikën, ku çdo pjesëmarrës në këto lloj kursesh bën vetë praktikisht si praktikohet reanimacioni kardiopulmonar, do të thotë të mbash në jetë një person, do të thotë si bën shtypjet e gjoksit, me çfarë frekuence, me çfarë thellësie, si bëhet ventilimi, frymarrja e viktimës, sa herë bëhet minutë, si integrohet kompresimi shtypjet e gjoksit me dhënien e frymarrjes. Vazhdohet përsëri me kurset e tjera që kanë të bëjnë gjithmonë me arrestin kardiak, por shkaku mund të jetë trauma, sidomos aksidentet rrugore, sidomos aksidentet që e dim shumë mirë janë tek të rinjtë, tek moshat 20-25 vjeçe. Gjithë shoqata shkencore kanë treguar që në çfarëdo lloj aksidenti rrugor për një të vdekur mund të jenë dy invalid të përjetshëm, citon ligjëruesi. Për një të vdekur në aksident kemi dy invalid të përjetshëm. Dy invalid të përjetshëm do thotë që kemi 20-25 vjeçar që do t'i mbajmë për 50 vjet të tjera si invalid, si ngarkese familjes dhe ngarkese shoqërisë. Ndërkaq, njëri nga mjekët prezent, Shqiprin Veliu, antari shoqatës në fjalë, potencoi se ky aktivitet ishte një rëndësie mjaft të veçantë dhe jetë shpëtues. Është një aktivitet që është edhe praktik, që është shumë afër realitetit që mund të ballafaqohemi nesër kudo që do të jemi. Është një aktivitet që është jetë shpëtues, ku profesori tha me dy duar mund të shpëtojmë një jetë. Shoqata Mjekët e Luginës vazhdon edhe mëtej me ligjërata të këtilla nga fusha e shëndetësisë.